Përshëndetje miq, shpresoj të kemi kaluar një ditë sa më të këndshme. Do fillojmë takimin e vizionit pasdites sot me një temë të trishtë, me një temë me cila është problem dhe duhet trajtuar, paska se ne nuk donim që ta rihapnim një çështje siç është duke marrë shkas nga vrasja e kopshme e tre fëmijëve në Lekë të Italisë, një mamaje shqiptare e cila nuk e dim akoma të gjitha detajet, por ka kryer një akt i cili për duke parasysh figurën e mamas është e pa imagjinueshme. Gjithsesi, fenomeni i krimit në familje është një fenomen i cili në Shqipëri duhet trajtuar. Duhet trajtuar edhe nga diskutimet që janë bërë me shumë specialistë të fushës, por edhe njerëz që e kanë ndjekur nga harrat. Dhe për të bërë pjesë e këtij debati që shpresojmë që të vazhdojë dhe të mos kemi kësi raste ose raste të tjera ku krime në familje ndodhin, kam të ftuar tre specialistë të fushës, kam të ftuar sociologun Klementin Mile, përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Kolegen Kedi Banushi, përshëndetje. Si dhe psikiatrin Pasho Maksuti, përshëndetje. E fillova prezantimin e kësaj teme kështu pasi dje Klementin po flisja me disa kolegë, po flisja edhe me njerëz të ndryshëm të cilët kanë një formim të caktuar akademik, bile se janë shumë në pozicione drejtuese dhe kur i thashë që do diskutonim një temë të tillë, thanë të lutem mos ta trajtojmë sepse jemi plot me kështu lloj temash. Pse është kjo futja poshtë qilimit në një farë mënyrë të problemeve kaq akute në shoqërinë shqiptare? Pse nuk duam të përballemi me këtë lloj problemesh? Çështja është këtu që me sa kemi parë që të gjithë, domethënë, mass media ka raportuar shpesh raste të tilla. Dhe ne dimë që ndodhin shpesh në familje krime nga më, domethënë, nga më të rëndat. Por ajo që gjithashtu dim është që specialistët përgjithsisht kanë dështuar kur kanë tentuar, domethënë ato pak raste që kanë tentuar të japin shpjegim si thua këtyre fenomeneve ose të përpiqen që tregojnë rrugët e si thua ndërhyrjes që duhen bërë, qofshin këto ligjore ose të tjera, kanë dështuar që të cilin një ndryshim, domethënë. Ngjarjet kanë vazhduar, raste të tilla ndoshta edhe më të rënda se sa më parë kanë vijuar. Dhe në këtë sens, të gjithë vjemi në një lloj sikleti, si thua, kur hapet kjo temë, sepse nga njëra anë tregon një fenomen i cili është mjaft i rëndë, i papranueshëm, nga ana tjetër tregon, na ekspozon atë pafuqinë tonë për bërë diçka për ta ndryshuar situatën. Por megjithatë, unë nuk mendoj se kjo është mënyra e duhur, si thua, që ta harrojmë, që ta, si thua, eklipsojmë raste të tilla, mos i përmendim, mos i diskutojmë. Mund kemi dështuar deri tani, po ndoshta kjo ka qenë për arsye të perspektivës që kemi si thua ndërmarr. Mbase do kemi pak më tepër rast që ta diskutojmë këtu, si thua më konkretisht të çështjen e perspektivës së deri tanishme dhe unë të paktën unë vet si një nga njerëzit që merrem me si thua fenomene të tilla për shkak të edhe profesionit që kam. Sigurisht që kam edhe propozimet e mia, nuk diskutohet që kam ato vërejtjet e mia, kritikat lidhur me se si është vepruar deri tani, si është parë ky fenomen dhe se ndoshta çfarë do duhet të ndryshoj pra në mënyrën se si i qasemi për të pasur pastaj ca rezultate. Dakor, atëherë i fillojmë, shohim pak më vonë në propozimet, po do doja të fokusohesha tek Keti në departamentin e informacionit këtu në Vision Plus, këto raste janë të shpeshta, nuk mund të rish pa i raportuar, se për komentin jemi këtu për të bërë më të gjera, do më detyra ju është për ti raportuar, po sa të shpeshta janë dhe cilat janë problemet që keni identifikuar në këto raste të krimit brenda familjes? Rastet e krimit në familje janë shumë të shpeshta, madje në Vision Plus trajtojnë pak më pak se sa i trajtojnë televizionet e tjera, sidomos televizionet që janë 24 orë me titra. Dhe por unë e shikoj nga një këmbë vështrim tjetër. Krimi në familje ka qenë gjithmonë problem dhe vazhdon të jetë. Pak muaj më parë është marrë një nismë ligjore që personat që kryejnë një krim në familje gjykojnë tek krimet e rënda, që do të thotë ndryshe këta persona marrin dënime maksimale. Po pavarësisht kësaj, nga vëzhgimi im që kam bërë, nuk më rezulton që ka pasur një ulje të krimit në familje. Por një gjë që vëret, do të thonë të paktën si reportere që jam, vëret që në shumicën e rasteve personat kanë probleme psikologjike. Do të thonë, kjo ka ndodhur shumë shpesh,
sa të paktën nga çfarë statistikat e gjykatës, në 25 raste ka qenë gjykata për persona që kanë bërë krime të tilla, të kësaj natyre ose krime të tjera, që ka kërkuar kurim të detyrueshëm në spitale psikiatrike. Por problemi është se në Shqipëri nuk ka domethënë institucione të veçanta që të mbikëqyrin, sepse rrin në një moment për shembull në spitalin e Burgut ose në spitalet psikiatrike dhe vjen një moment që këta persona dalin. Nuk ka institucione të paktën. Kjo është ngritur si shqetësim dhe në analizën e fundit të prokurorisë, që thoshte nuk ka institucione që t'i mbikëqyrin, është një problem. Dhe ne kujtohemi për këta persona në momentin që këta kryejnë krime. Nuk ka zgjatur më shumë se një muaj më parë që ndodhi që një person me probleme psiqike vrau tijatin në Durrës, ka ndodhur, dhe kur erdhi në gjykatë ishte shumë i ftohtë dhe thoshte që nuk e kam vrarë unë. Domethënë, ai e ka bërë në mënyrë të pavetdijshme. Pra, për mua të paktën duhet parë më gjërë si problem dhe mos kujtohemi në momentin që këta persona vërtet bëhen agresiv dhe bëhen të rrezikshëm, qoftë për njerëzit brenda familjes, qoftë për njerëzit jashtë familjes. Për mua kjo është problemi, domethënë ne diskutojmë mbasi ndodhi ngjarja, por për mendimin tim duhet diskutuar më përpara, domethënë duhen institucione të ndikojnë. Dakord. Doktor Maksuti, çështjet e çrregullimeve psiqike nuk janë vetëm të shoqërisë shqiptare, janë në tërësi. Po diskutonin pak më përpara dhe po më thonit që një nga problemet kryesore është që në Shqipëri nuk raportohet, ka një lloj stigme në raport me kurimin psiqik edhe çrregullimet ndryshme psiqike që ndodhin në shoqëri. Si mund ta adresojmë ne këtë lloj fenomeni? Unë do të ndërlidhem pak me bisedën e zonjës që përmendi se nga informacionet e gjykatës krimit të rënda, 25% të rasteve kanë marrë vendime për mjekime detyruara. Ndërkohë që më e madhja është 75%. Më thënë, harrojmë këtë pjesën e 75%. Dhe nuk mund të themi se krimet në familje janë kryesisht nga personat me çrregullime psikiatrike. Por, krimin familje është i tillë, sa është, unë nuk e di sa ka statistikat, nëse të dhëna statistikore se në ç'nivel krimi i familjes është nga persona me çrregullime mendore dhe sa është nga persona të tjerë. Megjithatë, ekziston, të lidhem me pyetjen tuaj, ekziston stigma ndaj smundjeve mendore, jo në Shqipëri vetëm, por në të gjithë botën dhe në periudhat caktuara niveli i stigmës është fluid, rritet ose zvoglohet, mbaret nga situatat në cilën ndodhemi, nga mjetet e informacionit, sa nga krimet, sidomos ose nga situatat kriminogjene që ndodhin në situatat caktuara, edhe stigma për një kategori të persona me çrregullime psikiatrike rritet apo zvoglohet. Kështu që sigurisht shoqëria shqiptare përveç stigmës ka një sërë probleme të shumta, probleme socioekonomike, të nivelit kulturor, të nivelit të subkulturave të ndryshme që i hasin të disa traditave të jetesës, bashkjetesës. Më thënë, është shumë më kompleks se sa ta fokusojmë vetëm në problemet e... Mirë, ju si specialist, çfarë do të donit të shikonit që të bëjë më shumë? Që këto raste të trajtoheshin në mënyrë më institucionale, me që problemi që nga që mungon kanë institucionet që mund t'japin adresimin e dur të kësaj problematike? Sistemi shëndetësor në Shqipëri është i nivelit të sistemit, jo vetëm për psikiatrin, por edhe sa është edhe nivelin tjetën e, nuk mund të kërkojmë sistem shëndetësor për psikiatrin, atë që se ka asë për kardiologjin, Shqipëria, ta marrin. Sepse niveli shëndetësor varet nga të ardhurat cilët shoqëria derdh për sistemin shëndetësor. Dhe sa të ardhura dhe sa derdhim ne për sigurinë shëndetësore tonë, ne edhim edhe vetë. Dhe prandaj, ne sigurisht kemi pretendime për të pas nivel shëndetësor të lartë, por mundësit se sa janë është tjetër gjë. Problemi i strukturës sistemi shëndetësor është për të dëshiruar.
Ne, në qëfëse nisemi vetëm nga Tirana, mund të themi se kemi një far strukturë të sistemit shëndetësorë psikiatrikë. Por, po të dalim jashtë Tiranës, edhe në rrethe shumë të mëdha, si që është ta marim Elbasani, Shkodra dhe rrethe të tjera, do të shohim se specialistët mungojnë. Dhe përse mungojnë, këtë leta gjenë ata cilët meren me këtë pjesë. Shpesher ka raste që specializohen njerëzit dhe nuk shkojnë vendin e duhur. Edhe kjo është problematikë të cilën ata cilët meren me organizimin e sistemi shëndetësor, se nuk është vetëm për psikiatrin, për edhe me sa kam informacion edhe për sektorët tjerë. Të gjitha këto janë çështje të organizimit sistemi shëndetësor. Kjo pastaj reflektohet edhe në mundësinë e dhënjes së ndihmës shëndetësore për katse psikiatrike për rastet tjera, për rastet të cilët kanë nevojë. Ndërsa, problematik tjetër është pastaj se sa njerëzit janë të gatshëm të kërkojnë ndihmë shëndetësore psikiatrike. Këtu besim tek ajo pjesa që themi stigma ndaj çrregullimeve apo smundjeve mendore. Sepse një pjesë e madhe e popullatës të them, dhe kur them një pjesë relativisht e madhe, për këtë them me mjaft siguri, nuk janë të gatshëm të shkojnë, të kërkojnë ndihmë mjekësore për një problem psikiatrik të caktuar, po përpara sorollate lart e poshtë, qoftë nëpër mjek të tjerë, të fushave të tjera, ose në për të ashtu quajtur mjek popullor, apo sharlatan, apo diletant, apo... Pra, si po thoni, ju duket sigur, stigma nuk është vetëm për njerëzit që nuk kanë njohje të problemeve psiqike, po edhe të vetë mjekët që janë të njëtës fush, prap ka probleme në raport me këtë gjabë, jo? Nuk e thash që edhe mjekët kanë, thash, populata, thash, nuk janë të gashën të shkojnë të kërkojnë ndihmë. Nuk e pranojnë, si smundja. Mirë, dakor, do vazhdojmë ta eksplorojmë të sepse duket që është ajo thelbra e Akilit, po Klementin, the që ke pasur mundësi të ta shohësh në disa këndë vështrime. Cilat janë disa nga propozimet raport me mënyrën e trajtimit jo vetëm të atyre njerëzve që kanë probleme, po edhe të shoqërisë në vetvete. Atëherë, më lejoni të jap një ta filloj me një metaforë, mbase për të bërë disi më i qartë për si thosh publikun që po na ndjek. Qëfse marim të zëmi fuqime barut, dhe që ne mund të bjem dhe akord që të gjithë që rëzikshmëria e saj është e lartë, është krejtësisht një gjë e keqe për të shmangur e mera. Dhe në qëfse marim nga nga tjetër, një shkrepsa po, një qakmak, e me gjitha të rrujmë distancën me styre, pra nuk e afrojmë shkrepsen tek fuqia me barut, ose fuqin me barut tek shkrepsja. Ska për ndodhur asgjë, nuk ka për shpërthyr asgjë, logjeje, dhe më thamë. Mirë po, kur neve afrojmë njërën tek tjetra, kur i vendosim kontakt me njëra tjetën, atëherë bëhet situash gjema. Ndodhë katastrofa, ndodhë ajo që neve në terma situash konkret dhe që nga shqetëson sot, ndodhë krimin familje, për shumë. Pra, se kemi një tendencë, më duket mua, që nga mënyra se si e raportojmë, dhe këtu letemi pesha e fajt, letemi bie tek mass media, në këtë rast, pastaj nga mënyra se si e shpjegojmë dhe pesha këtu e fajt bie tek specialistët e fushës, po themi, tek psikologët, tek sociologët, tek kutatim gjithë kushi tjetër që meret dhe synon që të shpjegoj fenomenin, qëfar tendence kemi derim sot? Kemi tendencen që të fokusohemi vetëm të njëra nga palët, duke ja atribuar gjithë fajin. Po themi, të zëmë, po themi, erdi burri në shtëpi, i dehur dhe prandaj ndodhi krimi. Ose, kutatim, nuk ishte gjetur punë dhe prandaj ndodhi krimi. Ose i japim një atribut tjetër njërës nga palët dhe prandaj ndodhi krimi, ose ndodhi dhuna. Mirë po, harrojmë që në këtë rast çfarë bëjmë ne? Në këtë rast ne e fshijmë fare palën tjetër. Pala tjetër bëhet që anonime komplet, e pa fytyrë, komplet. Pra presupozohet që ky njeriu që paska gjithë këto probleme, gjithë këto këqija, që na qëngë është i dehur, themi, ose na paska një tjetër vesë, dhe që ne pastaj bëhemi të ndjeshëm për veset, se këto na shkaktonin gjithë problemet. Pra harrojmë që ky njeriu me gjithë këto vese nuk është se ushtron dhunë 24 orë në ditë. Në një moment caktuar, në një situatë caktuar, ushtron dhunë. Që presupozohet që ajo shkrepsja është afruar tek fuqia me barut, përndryshe, s'do kishte ndodhur as kjo. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them që mënyra
e deri tanishme, e fokusimit e njëra nga palët, deri tani na ka dështuar. Na ka dështuar sepse s'na ka bërë të kuptojmë asnjë fije më tepër, dhe natyrisht as të kuptojmë se si do duhet ndërhynim, me masa ligjore duke ndryshuar legjislacionin, apo të tjera, si këtë thua, duke u përpjekur që të kultivojmë të tjera norma e vlera në sensin kulturor, pra. Dhe çfarë do duhet në formën e propozimit? Do duhet të ndryshonin pikërisht fokusin për mendimin tim, pra të fokusoheshin tek raporti ndërmjet palëve, tek ajo situata komunikative, si thua, e suksesshme ose e dështuar që ndodh ose që nuk ndodh, pra ndërmjet palëve. Nuk është e lehtë kjo, sepse është, si thua, e rrezikshme në sensin që neve nuk e kemi një objekt lëvizshëm që t'i vendosim fajin dhe që na jesh një individ i cili mund të fajsohet për gjithçka ose dali pa fajshëm për gjithçka në rastin tjetër. Dhe prandaj mbase jemi edhe në një lloj sikleti si studiues fenomenit, sepse është, si thua, një objekt që na lëviz gjithkohës. E di çam shqetësuar më Klementin edhe te ky rasti që përmendta pak më parë që na dha shkas, ishte që 4 orë para se të ndodhte krimi, kishin dëgjuar klithma, kishte pasur shumë zhurmë nga komshinë dhe komshit, e a thanë dhe policisë që unë e dëgjova, po vendosa mos bëja zë, sepse kjo ishte diçka e shpesht. Çfarë roli ka shoqëria në spostimin e këtyre problemeve, duke i lënë që individët të përballen pikërisht me këtë gjë? Tani, shoqëria në sensin komunitetit, paktën lagja e më radh, unë nuk e di se çfarë më tepër, domethënë nuk besoj se mund të ketë ndonjë rol shumë të madh për zgjidhur ose për të rregulluar situatën. Vërtet mund të bëj një raportim. Po ja ta zëm se e bëri dhe raportimin. Ja erdhi dhe policia. E dha dhe këshillën. Tha, po prishni rendin publik. Pastaj do iki, nuk do rri aty. Problemi do mbesi gjithsesi brenda, si thua, atyre mureve dhe nuk më do mendja se mund të rregullohet. Si thua, është një problem që në mënyrë si është strukturuar shoqëria jonë në përgjithësi, kur them shoqëria jonë, jo vetëm në Shqipëri, po nga do në botën e qytetëruar, pra, neve japim një peshë shumë të madhe dhe një mëvetësi, si thua, jetës familjare. Pra ndaj kemi ngritur dhe muret fundja, që mos shikojnë, mos ndërhyj bota jashme brënda botës brëndshme të familjes. Në të sens, nuk mundet presim dot që komuniteti marrë një rol shumë të rëndësishëm, përveç si të poshtë sinjalizimit për, këtëm për prishën e rendit në përgjësi, qëfar tjetër mund të bëjë komuniteti? Është pak e vështirë ta mendosh që mund të ketë vërtet rol. Pra nuk mund marrë një rol për ta parandaluar. Këtë ti patë një nënqeshe kur po thoshtë e që qëfar mund të bëjë policia në këtë rast, qëfar mund të bëjë institucion në këtë rast? Është realisht kaq akute, pra nuk është se zgjidhja është tek institucionet, me që edhe ligji është bërë me rret prap, nuk është kjo zgjidhja? Për mua, problemi duhet parë më parë, dhe jo në atë moment, as policia nuk bëndo të gjë dhe as kusht tjetër. Duhet parë më gjërë, me të gjdi, do me thonë, kjo është një problem që ka shqetsuar gjithmonë, palët, ngrien, bëjnë projekte dhe ngelen letër. Për shumë, ka qenë një projekt të pak të në Shqipëri, me sa kam informacion, një projekt që këta persona që kam problemet të tila, duhet ishin në një database, dhe të mbikëqyreshin, do me thënë, ka që një projekt i Ministrisë Shëndetësisë me policinë, me sa di, dhe kur, më thënë, kanë që ndërkohë në mbikëqyre, duke i pas në mbikëqyre këta persona, është më e lejtë për t'i evidentuar kur bëjnë gjarët të tila. Rasin konkret nuk e di, sepse një gjarët kanë dodhur në Itali, po kam bërë shtypjen që ajo pa tjetë që ka pas probleme psikologike, do me thënë, sepse një nënë s'mund t'a bëj kur një veprim të tilë, por nuk është se ja i ka shfaq në atë moment, do i ka shfaq më për para, po kjo është neglizhenca ndoshta dhe kam parasysh dhe një rast tjetër që ka ndodhur para disa vitesh po në Shqipëri, do me thonë që vjen një emigrant dhe djek djalin, bashorten dhe vllain e vet, do me thonë, dhe e kam parë, do me thonë, që ka qenë shumë i ftohtë prap në gjukatë, sepse i kam parë këta persona, dhe ai thoshte që më tha zoti ti vras, do me thonë, ishte nuk shprehet asnjë lloj pendese, asnjë lloj. Flas që ka shumë arsye, por kjo është një, për mua është, kur të janë krime të kësaj natyre, që marrin këto për masa, është patjetër për mua problemi si çik, zis ta argumentoj. Doktors, se e tha pak dhe Keti, çfarë duhet bëjmë? Kur fillojnë ato çrregullimet e para dhe çfarë janë ato çrregullime mendore që duhen filluar që edhe njerëzit ti shohin momentin e parë që ndodhi, çfarë duhet bërë? Unë, me sa kuptoj, fokusimi krejtë bëhet se problem është vetëm personat me çrregullime psikike. Ato janë problem,
Mi po ato janë më të identifikushëm. Fundi-fundit e shikon që ka probleme psikiatrike, e qonë në institucione, mjekon. Problemi më i madh mbetet të personat të cilët përshkak të konflikteve, përshkak të problemeve të ndryshme ekonomike, problemeve që për një vi, për një tokë, për një mur, për një kutadion gozhd, fillojnë edhe vrasin vllaj vllan, dhe këto ose probleme të tjera të cilët kanë të bëjnë brenda familjes më të ngushtë, dhe këto janë probleme të cilët kanë të bëjnë me gjithë shoqërinë. Unë do përmend këtu një fenomen, nuk dua shumë ta zgjas atë të them tregimin mbi xhamin e thyer. Nëse shohim në një ambient një xham të thyer dhe nuk e riparojmë, është shumë e rrezikshme që aty vazhdimisht kush të shkojë të thyr nga një diçka, sepse e sheh që është i thyer, do të thyn prapë. Kështu që problemet dhe krimet të cilat ndërlidhen në shoqëri, në familje, janë më shumë dimensionesh. Dhe dimensioni kryesor për mendimin tim është dimensioni i pavarësisë ekonomike. Mm-hmm. I nivelit kulturor dhe arsimor të popullatës. Janë problemet të cilat nuk zgjidhen me një emision, as nuk zgjidhen me një ligj të caktuar. E përmendet pak përpara njëri nga auditori përmendi që u ndryshua ligji dhe nuk ndryshoi asgjë. Këto ndryshimet priten afatgjatë dhe ndryshimet ndodhin, janë procese që ndodhin. Kur ndodh krimi në familje, duke ndryshuar ligjin, çfarë duket sikur problemi është më kucaj, duket sikur ka nevojë për një lloj kure, jo sentenca në vetvete. Një familje që do ta vras bashkëshorten për shkakun, do të thonë ndryshimi i ligjit për mua nuk kurse solli ndonjë gjë, për paktën për krimin në familje, sepse ligji u ndryshua për krimin në familje, që të marrin ndonime maksimale. Po kam përshtypjen se asnjë nuk e bën me paramendim që të vrasi bashkëshortet, vrasin fëmijën, vrasin nënën. Kjo vjen në një moment që prandaj them që është më gjerë, nuk po flas për krimin në përgjithësi. Pikrisht këto probleme janë probleme të brenda familjes dhe pjesa më e madhe janë probleme të karakterit ekonomik që lindin. Këto gjëra i shikojmë përdit, janë pastaj të karakterit emocional, të karakterit që u themi shpesher për motive të ulta, o të dopta, që kanë të dopta, ose që kanë të bëjnë me probleme të xhelozisë, probleme të bashkjetesës në të njëjtën stret, të ngushticës, se sa më afër të jetojnë, sa më ngushtë jetojnë, aq më tepër fërkime kanë. Mendoj që ka hapësirë për të studiuar kush janë faktorët të cilët mund të rrisin këtë mundësinë e krimeve brenda familjes. Se kështu ne secili mund të themi një mendim të caktuar. Jo, pas së pikëlyshim, po një nga terminologjitë që përdoret në raportimin e medias është vuante nga depresioni. Tani problemi i stigmës së depresionit, ne si shoqëri, ne si ose institucionet shqiptare dhe në përgjithësi, sa i mirë trajtuar është dhe sa i mirë kuruar është? Një person depresiv rrallë vret. Por vret? Kur flasin mediat, zakonisht me depresion në kuptojnë gjithë çrregullimet psikiatrike, i fusin të depresionin. Dhe thot ishte me depresion. Ai mund tjetë me skizofreni dhe ti thua me depresion. Kështu që janë dy nozologjike të ndryshme. Smundjet psikiatrike janë të kurushme, sigurisht mund të përsëriten, por janë të kurushme dhe duhet kërkuar ndihma. Sa kërkohet ndihma në shoqërinë shqiptare? Kjo është për të diskutuar. Përgjithsisht, sa predispozuar janë qytetarët shqiptarë nëse janë çrregullimet madhore shpejt kërkojnë ndihmë, sepse madhore. Për çrregullimet madhore, sepse e kërkojnë ata vetë apo ka njerëz që e kërkojnë të afërmit? Të afërmit, ata vetë nuk e pranojnë problemin. Se ai nuk e pranon. Përgjithsisht një skizofren nuk e pranon se është i smur, një person me skizofreni. Po mi skizofrenia është një rast, po depresioni në vetvete apo nuk është problem asnjëherë për depresioni nuk bën krim. Nuk bën krim, okej. Okay, vetëm në raste shumë të ralla, mund të bëj krim, që quhet një lloj krimi altruist, që mund ta paragjykohen, por nuk dua të bëj Kasandrë në këtë mes. Një person i cili pretendon se një X i afërt i tij ka djallin brenda vetes, qartë, ka një deluzion të tillë,
dhe ai atëherë e vret për ta shpëtuar, në fakt është krim altruist, sepse qëllimi i tij nuk është për ta vrarë, por qëllimi për ta shpëtuar. Por këto janë krime shumë të rralla. Në krahasim me krimet tjera të cilat mund të ndodhin për probleme psikoemocionale, një person i cili është në një shëgullim psikiatrik shumë më lehtë arrin që të çekuilibrohet emocionalisht dhe të bëj krimin e caktuar ose të shkaktoj dhun, se sa një person i cili është i ekuilibruar. Se sa kërkojnë shqiptarët ndihmë për këtë, nuk e di që ka një studim të caktuar, por unë do përmend për rastet, për atë që di se ka studime. Për shembull, për vetvrasjet në rrethin e Tiranës, në vitin 2001-2010, ka studim në cilin thuhet se 30-35% të personave që kanë kryer vetvrasje nuk kanë asnjë të dhënë, qoftë nga deklaratat e afërmve, qoftë nga vetë dosjet e tyre personale që kanë vuajtur nga ndonjë çrregullim psikiatrik. Kjo është një shifër shumë e lartë. Më thënë, mos flasim që edhe një 30%... Për do thot kjo shifër, doktor? Kjo shifër do thot që 30% e personave kanë pasur çrregullim psikiatrik, por as nuk... Po pse? Ka një studim pse nuk... Për shkak se, si pas të dhënave statistikore të shteteve të zhvilluara, 90-95% personave që kryejnë vetvrasje kanë një çrregullim psikiatrik. Ndërsa këtu kemi 30-35% nuk ka pas një shenjë që ka pas një çrregullim psikiatrik. Tashi ne nuk kemi të veçantë në shqiptarët. Sigurisht që edhe këto kanë pas një problem që kanë shkuar drejt vdekjes me dëshirën e tyre. Prandaj, por nuk kanë qenë të identifikuar. Dhe lene më që nuk kanë shkuar as të marrë, të kërkojnë ndihmë mjekësore, fare. Kjo të regon që ne nuk kërkojmë ndihmë mjekësore, shkurt më abetit. Kjo kam përshtim se është më shumë e lidhur me stigma dhe mos pranimin e kësa gjësë, si të qenin diçka e keqe që nuk të bënë që të pranë. Stigma është një nga faktorët, stigma se përshemu se smundjet mendore nuk kurohen, janë të pashërushme, nuk e qaru bënë, ku ta di unë, këto egzistojnë në popullatë, se aty nuk kemi të bëjmë me smundje, por kemi të bëjmë me probleme të tjera. Janë këto... Klementin, e dje këtë përqindje dhe këtë mos pranim të këti problemi qoftë nga vetë të smurit, qoftë ose nga ta që kanë këto çrregullime dhe nga familjarët, të munges midis halkës? Shikon, me përqindje nuk e se e dija, por natyrisht që kisha një perceptim të tillë kisha, absolutisht. Dhe më duket se shpjegohet me faktin që nëse një person nga familja e dikujt, si tu është shpallet, ose pra publikisht, ose shkon e kërkon ndihmë, pra si, ku dihon, si person me probleme, ku dihon, psiqike, po themi. Atëhere, kjo hedh hije dyshimi për vetë familjen, tani, në një farë mënyre. Kjo është paka shumë kultura jonë që promovon, si tu është tila imazhe. Dhe për të shpëtuar emrin e mirë të familjes, të fisit, e kështu me radhë, atëhere, leta qojmë normal edhe këtë personin që mund këtë sa probleme. Pra leta mbajmë të fshehur këtë gjë. Por unë do thoja që ca më gjerë ne kemi një kulturë, fatkeqësisht më duhet ta them këtë gjë, të paktën këtë e mendoj seriozisht, kemi një kulturë që promovon në fakt një model, promovon një model që nxit pastaj pikërisht të dhunën dhe vrasjet dhe krimin brenda familjeve tona. Si e bëj, si e promovon? E promovon për shembull me çfarë? Me ato vlerat që ka se ndërtuar kjo shoqëri. Për shembull, kur një nga vendimet më të rëndësishme që në jetë merë njeriu është me këtë do martohet, po themi. Qa karakteristikë është duhet këtë personi tjetër? Dhe, qëfar u thonë prindrit, sot, në masën më të madhe, qëfar u thonë fëmijëve të vetë? Duhet këtë para, duhet jetë ku ta dihon familje kështu, duhet... Pra është në trysnin... Siguria e kështu me radhë, do më thënë, është një loj shtyti me duart e tyre, pra që familje të bëjnë fëmijëve, sidomos vajzave, që të shkojnë tek ata djemë të cilët do i kënë gjitha këto, por një gjithë do i kënë, dhe që për atë së informojnë kur. A ka në një shansë që të kënë në një komunikim të sukseshëm me njëri tjetërin këto, atë që të kuptohen për në një loj gjeje, dhe më thëmë. Kjo nuk shikohet, ose është gjithmon e fundit. Dhe kjo që gjithmon lijet e fundit, pastaj bëhet e para se bepi, si të tuash,
për të shkaktuar gjithë këto katastrofat që neve pastaj i raportojmë apo jo dhe përpiqemi t'i shpjegojmë. Pra çfarë duhet të them? Ne më mirë situash do ishte që përpiqeshim të bënim një ndërhyrje kulturore aq sa mund të bënim. Dhe nuk e di me cilat mekanizma mund të bëni. Po, si mund të arrit? A kanë raste të ngjashme që mund të importohen? Apo, se me qa pam tani, duket që është e vështirë se sistemi mjekësor i shëndetësisë mendore është problematik, duket e vështirë, thot, edhe keti kushtet ekonomike e tjere tjere. Nuk e kështë të model, qëfar do të bëj familja shqiptare, qëfar do të bëjmë në si shoqëri, se mbas e ka ardhur momenti që të bëjmë asa këmbanës alarmit për thënë që bollmot tani. Po le të themi që kurse që te teatri kukullave, që ku diun që shikon pjesë çuditshme të tipit, ku diun ca kukulla të vogla që janë ca vajza të vogla me kukulla si thua, që luajn buzët e luajn gjithandej, sepse duhet duken thjesht të bukura. Kaq mjafton që dalin jetë. Dhe kështu duhet të shkojnë gjithandej nga dhe shkojnë. Që këtu mund të fillojmë neve për duke u përpjekur që të ndryshojmë diçka nga ai modeli kulturor. Pra do të rikthejmë vlerat, është një problem vlera që është absolutisht për mua është. Sepse të gjitha këto imazhe, si thua, diçka në mendjen tonë pastaj fillojnë edhe diçka na e servirin si pozitive dhe të tjera si negative. Dhe kështu ne e marrim vendimet në bazë të, si thua, këtyre imazheve që kjo kulturë, ky model kulturor na ka, si thua, na ka orientuar, na i ka imponuar në një farë mënyre. Po nuk ndryshoj kjo, nuk ka kuptim që ndryshoj ligji, sepse nuk do ketë, si thua, një bazë kulturore, mbështetëse, solide dhe si thua, nuk do ketë një lloj konsensusi për ligjin. Do shikohet si një diçka që shkruhet dhe mund ta hedhim me ta shpërfillim si çdo gjë tjetër që si thua, si çdo ligj tjetër që nuk ka një bazë kulturore pra. Keti, ti ke pasur mundësi që ose dihet që shumë nga gazetarët edhe rendin të shkojnë afër familjeve kur kanë ndodhur këto krime etj etj. Nga komunikimet, nëse të zhdën mundësia, ose ke komunikuar me kolegët tu, ku identifikohet problemi nga komunikimi me familjarët, me familjet, qëfar sjell këtë lloj reagimi kaq ekstrem? Në krimet që kanë ndodhur brenda familjes, flasim në raste që janë evidente, do të thonë që burri ka vrarë gruan ose janë asjelltas, gjithmonë tek familjarët është thënë që kanë pas konflikte. Në fillim pra ekziston konflikti, por nuk është trajtuar. Është shpreha e njohur që në fillim kanë qenë mirë dhe pastaj kanë lindur problemet. Kjo është pothuajse në të gjitha rastet që kemi shkuar pranë familjeve. Domethënë e kanë pas njohur si problem dhe thoshin që kanë shkuar mirë në fillim dhe pastaj kanë lindur konfliktet. Por është ajo që tha profesori. Klementin, po. Që ne nuk e pranojmë edhe ndarjen me mirëkuptim, sepse edhe kur vinë në gjykat që bëjnë divorcet, janë të dhunshëm. Domethënë ka raste që vjen dhe mbas divorceve janë të dhunshëm. Domethënë nuk e pranojnë, e shikojnë bashkëshorten ose bashkëshorten si pronë, vazhdojnë e shikojnë si pronë dhe ndarja dhe në rastin konkret, domethënë nuk e di më gjatë ngjarja në Itali, me që kuptoj, domethënë ka ardhur edhe si shqetësimi i gruas, bashkëshorte, sepse si që u njoftuat pajtëm nga mediat italiane, bashkëshorti po fejoj me një grua tjetër dhe domethënë nuk e pranon të dot si fakt dhe bëri këtë që bëri, domethënë një. Dakor, kjo është një debat që duhet. Kjo është një gjë që në gjykat është evidente që kur vin për të divorcuar janë ke 10 raste që janë të dhunshëm edhe gjykatës. Domethënë nuk e pranojnë. Ke shumë pak raste që ndahen me mirëkuptim. Domethënë ka hyrë dhe kjo si kulturë, po është akoma në evolim si. Po shumë e pakët. Doktor, në aspektin klinik, çfarë mund të bëjmë raste të këtij karakteri? Kur është ndjenja e humbjes asaj që në këtë rast u përkufizua si pronë, që nuk është pronë vetvete, po çfarë mund të bëhet? A njihet si problematik? Unë më shumë do të theksoja këtë pjesën në familjet të cilët kemi probleme të karakterit të xhelozisë, aty duhet të investigohet mirë a është thjesht xhelozi në emër të dashurisë apo kemi të bëjmë xhelozinë të quajtur patologjike ose të smurë. Sepse kam një përshtypje se në një pjesë të mirë të rasteve xhelozia është me karakter patologjik dhe duhet parë si i tillë për të kuruar dhe jo të shihet si një fenomen social dhe familjar. Problemi që shtruat ju është më tepër i karakterit socioekonomik se sa mjekësor, sepse një familje në cilën të dy bashkëshortët
kanë prurje të ardhurash solide, ato shumë letë mund të ndahen dhe mos kenë asnjë problem. Por në një familje në të cilën burri sjell dhe gruaja ndjehet sikur është burri mban bombolën e oksigjenit dhe pa të asfiksohet, këtu detyrimisht kemi atë frustracionin e njërës pal dhe pala tjetër ndihet superiore kërshë palës së parë dhe problemet janë brenda. Dhe rrezikshmëria pastaj për krime ekziston në këtë mes. Niveli sociokulturor, gjithashtu, po këto janë të gjitha fenomenet të cilat nuk zgjidhen shpejt dhe këto kërkojnë një kohë, është proces. Mendimi im është që është proces. Edhe vendet e zhvilluara nuk mendoj që e kanë arritur këtë stat që e kanë sot, që sërish kanë krime, por nuk e kanë arritur me një tren lapsi, me një ndryshuar të një ligje apo të një deklarate të fuqishme të një personi të fuqishëm. Por është një proces me të drejtat e grave ende në botë ka tendenca për t'i zhvilluar ose për t'i rritë në nivelin të them të barabartë me burrat. Do me thënë, pavarësisht prej luftës që është bërë mbi një shekull, përsëri ende ka hapësira në cilën qalohet. Ndërsa, tute ne ende kemi jashtëzakonisht shumë nevojë për të zhvilluar. Në shumë drejtime, nuk është një drejtim vetëm mjekësor, se po tjetë një drejtim e zhvillon, por është janë shumë drejtime të cilat kërkojnë të zhvillohen krahas njëra tjetrës, me qëllim që gjërat të arrijnë të ekuilibrojnë në mënyrë gati të them natyrale brenda shoqërisë, jo në mënyrë të sforcuar me dekrete. Sa të dush ti mund të thuash se do të gjobis, do të dënoj filanin apo atë që bën krimin, përsëri krimi do të ndodhë. Dakor, doktor, faleminderit, do na duhet ta mbyllim këtu me këtë që thatë ju në fund, duke sikur është pjesë e një procesi, shpresojmë që procesi të mbarojë sa më shpejt dhe mos kemi trajtime të këtij karakteri. Ne na duhet ta bënim si debat sepse është e rëndësishme që të vazhdojë debati, por edhe ky debat është ose debate të tjerë janë pjesë të atij procesi që ndikojnë brenda në popullat për edukimin e popullatës, për informacionin e popullatës që ata të dinë në rastet caktuara çfarë të bëjnë dhe ku të orientohen. Për ndryshe, mjetet e informacionit, një prej detyrave të tyre kanë edhe informimin në këtë drejtim. Dakord, faleminderit të treve që ishit me ne dhe që na dhatë këtë perspektiva. Mirë, ne do bëjmë një hapësirë të shkurtër, do ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe më pas do bashkohemi nga mrekullueshmja Anila Çela që do të trajtojmë një temë totalisht ndryshe. Okej, pas pak.